Luizi bën surprizën më të bukur nuses shqiptare. Babai nuses surpriz, vajzës mendohet se ky ka qenë një ndër biznesmenët më të fuqishëm në Amerikë dhe flitet që Luizi ja ka mbushur mirë xhepin me para ditën e mbrëmshme, sepse ai ka qenë enkas në ditën e tyre më të lumtur në ditën e dasmës. Dhe sigurisht, jo vetëm kaq, por ata të dy duket që tashmë kanë treguar edhe interesat përbashkët për sa i përket reklamimit të bizneseve. Ndër të tjera, biznesmeni më i pasur në Shqipëri, duket që ka bërë një dasëm mjaft të bukur vajzës dhe kjo ka bërë që të ketë aty në krah edhe Luizin, i cili është një ndër personazhet më të dashur dhe më intë momentit.